do të flasim tani për filma. Shpesherë ne kemi folur për filmat të Kosovës që kanë ecurit mirë në festivale ndërkombëtare apo për filmat tjerë ndërkombëtare që fitojnë çmime, por këtë herë do të flasim për një film shqiptar, për një prodhim shqiptar bazuar në një histori shqiptare. Është fjala për filmin Bolero në Vilën e Pleqve, i bazuar mbi romanin e Fatos Kongolit Bolero në Vilën e Pleqve, i cili ka filluar të shfaqet në kinemata e vendit nga 4 shkurti. Ky film është fitues i 4 nga 3 shkurti, më fal. Ky film është fitues i 4 çmimeve prestigjioze ndërkombëtare. Bëhet fjalë për një dramë psikologjike që reflekton përplasjen mes dy botëve, brezit të vjetër që e duan njëri tjetrin deri në frymën e fundit dhe të fëmijëve të tyre që sfidojnë moralet dhe rregullat shoqërore. Filmi ka në qendër të tij dy të moshuar, të cilët luhen nga Robert Ndrenika dhe Margarita Xhepa dhe regjizori i filmit është Spartak Pecani. Ne kemi në studio zotin Pecani dhe kemi ndërkohë në komunikim të drejtë për drejtë edhe aktoren kryesore Gentiana Ramadanin. Mirëmëngjes. Përshëndesim edhe aktoren kryesore, duke qenë se është një kënaqësi e veçantë që të kemi, patjetër edhe regjisorin që kemi në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Si lindi ideja për ta kthyer në film apo për të bërë një film bazuar mbi historinë e Kongolit te Bolero në Vilën e Pleqve? Po, unë kisha kohë që kërkoja një temë familjare për të realizuar. Edhe fillimisht nuk e kisha me romanin e Fatos Kongolit, po në këtë periudhë që unë po kërkoja dhe po mendoja për bërë një temë familjare e shoqërore, lexova dhe romanin. Edhe ngec. Aty mbeta, zbulova mrekullin që ai kishte përshkruar në atë roman. Detaje të mrekullueshme, një ngjarje tepër e veçantë dhe thash kjo ishte ajo që un po kërkoja. Ndërkohë që lexonit, kishit në mendje se si mund realizohej. Direkt, duke lexuar edhe duke menduar vizionin se si mund të realizohej. Sigurisht që romani është tjetër gjë. Ka intimitetin e vet, ka bukurinë e vet në të shkruar, në të përshkruar, në disa gjëra që nuk mund të realizohen në film e tjera, edhe në këtë moment më lindi dëshira që për ta bërë, por ndërkohë edhe shqetësimet se si mund ta realizoja, çfarë mund të merja, edhe çfarë mund të trajtoja që ishte më me interes edhe brenda psikologjisë që ka kombin, se aty kishte edhe gjëra që ishin disi më të tepruara. Kështu që mundesh që të ruaja, të bëja kujdes që të ruaja një ekuilibër mes moshës vjetër edhe moshës së re. Pra ky film dua të them që i kushtohet jo vetëm moshës vjetër, po edhe të rinjve. Kështu që do t'i sugjeroja që spektatorit të shkoj ta shikoj se aty do të gjej vetveten në raport me prindrin dhe në raport me vetveten. Ndërkohë që lexonit librin, a kishit në mendje edhe aktorët që do të luani në çfarë role? Filluan aktorët sigurisht të lëviznin, filluan edhe i përcaktova më një herë. Keni mbledhur një kas mrekullueshëm. Po, edhe takova Fatosin e i thash, a ishte shumë i interesuar të dinte se në libër quhej Parashjevi, kush do ta luajë Parashjevin? Atë vajzën që këtë merak kisha dhe unë kur e takova zotin Kongoli dhe e pyeta për personazhin e Parashjevis, ai është personazh shumë i vështirë edhe në libër, po edhe në ishte film. I vështirë dhe më desh që atë ta mendoj gjatë edhe të kërkoj me mendjen time kush do jetë nga aktorët shqiptar. Nuk më shkoi mendja që do të arrija pastaj që të shkoja në Shkup dhe të lidhesha me Gentianën. Me Gentianën jam lidhur rastësisht në Facebook. Kam parë portretin, dhe thash kjo është. Dhe nuk e dija që ishte aktore. Dhe komunikova me njëherë me të, dhe ajo u çudit nga kjo gjë. Sa si ka mundësi, tha, që të më besosh ti mua një rol të tillë që mua më pëlqen kaq shumë. Dhe ta marrin një përshtypje edhe nga Gentiana me njerë. Si ka qenë këtë komunikimi i parë? Atëherë mirë më njësë, fillimisht. Komunikimi i parë ishte në mënyrë shumë direkte, ku Spartaku më kishte shkru, dhe unë e kisha hapë mesajin, e kisha lexu, dhe thashë si ka mundësi tjetë një ftesë kaq direkte, dhe tha të lutem, tha i këta dhe gjeje romanit, tha nëse nuk i ke lexu. Unë me vrapi ka në një nga librarit e Shkupit, dhe e djetë ashtë rastisht romanit, ishte qenë biles romanit fundit,
E mora, e lezova dhe thash, si ka mundësi ky më këtë gjithë në këtë mënyrë, me thamë, mërë qudi e madhe, me zishtë edhe në ndërkohë një mrekulli. Mandej, deri tek periuda e audicionit, u kaloj pak gjatë, u i kanë audicion dhe u pranova për këtë roli. Sa e vështirë ka qenë Gentiana realizimi i këtij roli, se po themi ka specifikat e veta, ka disa ndryshime nga libri, por që e bëjnë akoma më të vështirë rolin dhe personazhin që ti luan në film. Sa e vështirë ka qenë për ty realizimi i këtij roli edhe po themi edhe thyerja e disa tabuve sepse normalisht. Unë, domethënë, vështirësia ka qenë e madhe ku unë pak paraqirimeve shkova shumë më herët në Tiranë për të bisedu me Spartakun, për qenë e afërt me biseda, për të bë një diagram të personajit, si do të bëjmë, se ishte për mu një kafshate madhe, si temë se dhe ishte roli i parë filmik, se unë sa kisha pas mbaru akademin e vitit 3 të arteve në Shkupë, ku shkova shumë ma herët pak për agjirimeve, që të bisedoni me Spartakun, flisni me Spartakun, ti bënim disa skena, ose kjo mos duket shumë e tepërt, ose kjo mos duket shumë e madhe, ose e pranon këtë publiku jona, apo nuk e pranon, ku ne arritëm me një përfundim, se kështu do jetë, kështu do bëhet, por unë mund të falenderoj Spartakun shumë nga kjo anë, sepse më ka ndihmuar shumë, sepse unë isha 21 vjeç kur mora këtë rol në dorë, roli ishte shumë i rëndë profesionale, po dhe me disa skena, me disa tema që për ne janë të ndaluara. Unë e falenderoj shumë regjisorin që më ka ndihmuar deri në pikë të fundit, deri në ditën e fundit të xhirimeve për ta zhvilluar të gjithë rolin. Me siguri do të jetë një augur shumë i mirë në karrierën tënde, kështu që ka qenë në kohën e duhur, ndoshta. Foli edhe për pak zgjatje në kohë, ndoshta Gentiana, sa kohë është dashur për realizimin e filmit, po edhe prej sa kohë është gati, se unë di që ka ndënjur pak po, ka historinë e vet. Xhirimet në fakt nuk shkojnë shumë, shkojnë rreth 2 muaj, por për të arritur atje është shumë e vështirë, edhe kjo pengesë që na ndodhi mbas pandemisë. Kjo na ka penalizuar në një farë mënyrë, se u bën gati 2 vjet që filmi është i mbaruar, edhe nuk e ka parë ekranin. Kështu që ky ishte momenti që na u duk me i përshtatshëm dhe e nxorëm filmin dhe me sa shohim nga kinemaja, po edhe nga mesazhet që un kam, filmi është pëlqyer jashtëzakonisht. Un kam mesazhe pafund në celular nga ata persona që e shohin, që janë në miqësinë time ose edhe që nuk janë, edhe janë interesuar që të më përshëndesin edhe të më falenderojnë për filmin. Unë isha shumë kurios të dija si do ishte reagimi i Kongolit kur të shihte filmin. Edhe me njëherë sa po u dha premiera në fund të vitit kaluar, unë e pyeta Kongolin se si u duk premiera, ato përshtypjet e para edhe për disa personazhe që ata që kanë lexuar librin i kanë një çik me merak, janë 2-3 personazhe siç është parashevia apo gjyqtarja, por e ndjekim bashkë se çfarë ka thënë Kongoli për realizimin. Zoti Kongoli, a ishte Irena e ngjashme me parashjevin? E kishit menduar se do t'ishte parashjevia kështu si Irena? Dëgjo, mua më ka pëlqy ajo aktore, që kur autorët e filmit më treguan rolet, dhe më treguan fotografinë e kësaj gocës. Absolutisht e përshtatshme. Nuk mund gjithë më mirë, plus që ajo ishte një aktor e shkëlqyer si pas meje. Skenari i filmit nga libri kishte disa ndryshime dhe zakonisht gjithë ata që lexojnë një libër dhe më pas e shohin film thon libri është më i mirë se filmi. Po për shkrimtarin, si është kjo ndjesia? Si t'u duk ty? Dëgjati. Filmi është vepër e Spartak Peçanit dhe stafit ti. Unë jam autori i librit. Është tjetër vepra, është tjetër krim, a i ka kriju. Se ka disa mënyra për të realizu një roman, një libër. Mënyra parë është ta kapish, të bësh një film serial dhe ta kapish, no, është praktike një orë kjo, ta bësh, ta filmësh kapitull pas kapitull, atëherë i meten shumë besnik.
veprës. Kurse zakonisht janë këto filmat që marrin motive edhe aty thuhet me motive nga romani i Filan Fistekut, që që është veprë tjetër kujt, që mua më pëlqeu sigurisht. Si do duk elementi i letrave që ishte futur, a kishte ruajtur qëllimin, se më interesantja e librit dhe filmit është elementi i letrave. Po, si ishte po, përdorur? Po, sipas meje po. Po, shumë bukur, edhe kishin zgjidh shumë bukur. Shumë bukur. Çfarë ndjesie është për një shkrimtar të shoh personazhet e tij të ekranizuar? Shikojsi, mësi. Ka tjetër, si mund të them gjë tjetër. Ishin përshtatur personazhet me aktorët, se lexuesit mund të kenë krijuar personazhet e tyre në mendje kur e kanë lexuar librin. Po për shkrimtarin si u dukën ato? Sipas meje shumë mirë. Më fal. Margarita jashtë zakonisht e gjetur, se unë kur më tregun ata që pa filluar të merrshin Margaritën, u mrekullova. Po Robertin qa të them dhe Shqipën Dërnikën, është aktori madh shumë aktori madh. Të gjithë aktorët asaj që luajtën në këtë film, ishin shumë fëmijë, më pëlqyen të gjithë. Biles edhe ajo që luante rolin e gjyqtarës, i ka luajtur Zotin. E jep mënyrë të përsosur atë që kam dashur jap. Ja, pra që shpeshherë jemi më kritik ne lexuesit kur shohim një film pasi kemi lexuar librin se sa vetë autorët. Duket shumë i kënaqur, veprën e vetë ka... I ka lujt Zotin, ta. Veprën e vetë ka realizuar si që ka dashur, po me sa duket vepra jote i ka bërë shumë përshtypje. Kam pas një përgjegjësi shumë të madhe, me thënë drejtën, sepse ashtu si që thotë edhe Robert Ndrenika për Fatosin, a ishë një Çehov shqiptar. Do me thënë, ne është fati madh që e kemi si shkrimtar, edhe unë isha gjysëm i pregatitur, sepse karakteret që ishin në roman ishin shumë interesant. Edhe mua më dhanë shumë dorë kur shkruajtëm me Lindën skenarin, sepse i kishim të vizatuar, pavarësisht nga ndryshimet që ne bëm, po karakteret ishin, dhe kjo është gjë shumë e madhe që të çfrytëzosh maksimumin e autorit të veprës, dhe pasaj të ecësh mbi bazën dramaturgjike dhe mbi vizionin që krijon regjizori. Dhe me të drejtë tha Fatosi që janë dy rrugë. Rruga e parë është të ndjekësh romanin dhe rruga e dytë është të shkruash bazuar mbi romanin. Nuk ishte e thjeshtë, por unë jam i kënaqur edhe nga puna që kam bërë, po edhe nga gjykimi që spektatorët kanë dhënë. Gentiana, si ndihesh kur dëgjon që Fatos Kongoli të lidh ty me personazhin e tij dhe thotë që ti e ke luajtur në mënyrë më të mirë të mundshme rolin e parashevis që ai ka shkruar? Po, si ndihem, domethënë nuk mund ta përshkruaj se si ndihem unë atë natë në premier. Unë nuk e dija se do të ishte Fatos Kongoli. Spartaku nuk më kishte tregu, kishte harru. Edhe ishim aty tek holli pak para se të hynim në sallë. Edhe pash që po vinte edhe Kongoli. Edhe brapi ka te Spartaku thash, pse nuk më ke tregu që e ke thirr? Pastaj kur filloi filmi, unë e shifja me një sy filmin, po mendjen e kisha tek Kongoli, si Kongoli po më sheh mu, si po e realizon ai personazhin e vet, si po e sheh ai një personazh që e ka shkruar, si po ndihet ai. Domethënë unë e shifja filmin, po mendjen e kisha se kisha mbrapa Kongolin diku më lart meje. Domethënë mendjen e kisha gjithnjë tek Kongoli, derisa dolëm jashtë dhe filloi Kongoli me interesa se si ishte puna jon, në fakt puna ime më shumë. E cili ishte reagimi, se ne morëm një reagim përmes Renaldos, po do donim ta merrnim edhe përmes teje. Reagimi parë ishte, Spartaku i tha, kjo është ta Irena, po tha kjo qenë ka e bukur. pastaj më tregoj gjitha këto që i tha në këtë intervjist, se unë nuk e në të gjoja, mi tregoj, tha, shqip tha unë e fola për Margaritën dhe për Bertin, i kemi ne ata aktor, janë aktor të mëdhej, tha po,
un fola për ty si aktore e re, ti ishe e shkëlqyer. Kështu që ke parasysh, dhe me thënë për mu, ishte, për mu është një ndjenjë mrekullueshme që ti dëgjon këtë fjalë nga vetë autori. Këngulli tha që është e bukur Gëndiana dhe nuk është si ai krahasimi që i bën zotëria i shtëpisë me atë aktorin komik. Një element, një element më interesant për mua nga libri, por edhe nga filmi janë letrat. Dhe mendoj që duhet të ketë qenë shumë e vështirë që të integrosh elementin e letrave për të ruajtur ato funksion që ky element kishte edhe tek libri, se në libër është më ndryshe, mund ta sjellësh. Ishte edhe i vështirë, sepse duhej që të përcillej te spektatori me një lloj besimin, se nëse do të ndodhte që do të sforcohej, do të ishte një detaj i sforcuar, do të humbiste gjithë bukuria e linjës së dashurisë, love story që kanë dy pleqt. Kështu që duhej, atje duhej përqendruar shumë, dhe unë jam përpjekur shumë që edhe brenda të karakterit të personazheve, si të Bertit, si të Margaritës, të ishin të tillë që ta perceptonin këtë letër, këtë dashuri që përcillnin nga njëri te tjetri. Kështu që më është dashur jashtëzakonisht kujdes që në fillim, kur i kam prezantuar aktorët, ta besoi spektatori që këta vërtet i shkruajnë letra njëri tjetrit, këta vërtet kanë dashuri për njëri tjetrin dhe janë natyra të veçanta që e çojnë letrën, e kthejnë në një simbol. Dhe besoj që ja kam arritur, se ishte detaj që mund të ndodhte edhe në një dështim nëse nuk do të ishin këta aktor. Detaji i letrave, ju e dini, por edhe unë kam marrë vesh shumë vonë pasi kam lexuar librin që Kongoli detajin e letrave ja ka dhënë Edmond Tupia. Po, e pranon edhe, ajo edhe bites u takuam të gjithë. Ishte, ata, ishte dhe ka dhënë idenë, ai që e ka realizuar. Historia e letrave dhe të dy prindërve është historia e prindërve të Edmond Tupes. Dhe kur, ndërkohë që Gentiana ishte kurioze të shihte reagimin e Kongolit, unë isha kurioze atë ditë që u dha filmi që të shihja reagimin e Edmond Tupes. Si do të reagonte ai kur shikonte elementin e letrave? Dhe me njëherë pasi mbaroi premiera, unë kam marrë një përshtypje të parë Edmond Tupes, po ndjekim bashkë dhe rikthehemi sërish. E ka kuptuar, e ka zhbiriluar librin, psikologjinë e personazheve, psikologjinë e autorit, dhe aq bukur, dhe mesazhet janë shumë të qartë. Duhet humanizëm, duhet dashuri për tjetrin. Tjetri nuk është tjetri nuk është amiku ynë, tjetri është miku ynë, ne kemi nevojë për tjetrin, tjetri ekziston, tjetri ekzistojmë dhe ne. Pra, mesazhi është mirë kuptim për pleqt, mirë kuptim për homoseksualit, mirë kuptim për atë që mendon ndryshe dhe dashuri, mirë kuptim dhe dashuri. Këto janë mesazhet themelore, dhe thash Spartak Veçanit, e ke shtrydhur librin, ke nxjerr ajkën. E ke nxjerr ajkën. Ai libër është për të mbajtur në një jashtëk, sepse aty mësojmë të bëhemi më të mirë. Dhe filmi ja ka arritur qëllimin. Prandaj ka marrë një mori çmimesh. Jo vetëm në Europë, pak në pak, këtë e di. Një mori çmimesh, sepse ka humanizëm brenda, nuk ka urrëtje. Një element shumë interesant edhe te libri po edhe te filmi është historia e letrave. Ju keni një lidhje shumë interesante me historinë e letrave, nëse mund ta tregoni. Unë nuk jam ata që kërkoj lavdi personale, por një ditë nëna ime mbi 80 vjeç ishte rruar në spital. Babai 2-3 vjet më pas, nëna ishte në shtëpi ngeli vetëm. Kishin 64 vjet, 65 vjet bashk. Dhe ai ishte mirë. Dhe një ditë bukur i shkruan ai një letër. SMS-s kishte akoma ato, duhet kishte, po nëse ai nuk i përdorit celularët, dhe një letër, dhe unë ja çoj letrën nënës. Dhe letra ishte një mrekulli. Unë e lexova, e shkela rregullin. I thoshte që Sofi quaj, suaj nana po. Sofi më ka marr malli, do të të marr në kratë e mi, nuk rrit dot pa ty. Çfarë ke nevojë ti hap dhem vetë ti sjellim? Sofi prap, më ka marrë malli, dua të shëngoj në kratë e mi. Edhe ja thënë Fatosit, thë Fatosit, më falë, ke ndërmën të shpërdosh për krim të ri letrare, kështu? Jo, më të shumë, a mund të më përdorën këtë, a mund të amarë si piknisja, merë Fatosit, është. Si ishte futur elementi i letrave në film? Si e shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur. Po, aty që gjithë shka,
Atë që goja nuk e thot, pena e thot më bukur. Dhe misteri letrave që a shkruanim, e pa, që a i shkruan dhe e? A i vdik, iku, vdik e shoqja, vdik dhe e. Dhe loja artizës e përkryra. Tani, të mosh, do shta burat meshkojt bëhen më të but, moshën e katërt, por mbi të dhita, unë jam mosha tretë, më falni, por kam qarë. Kam qarë. Jo më shkando për qarë, e mbaja nga shërimi. Shivja prindë të mi, në vend Margarita Gjepës, këtë... Bretenrikës, unë shivja prindë të mi. Ato huqja, ato gjëra, ajo dhëmshuri, shpirt madhësi, femërore e nënës, ajo ngurëcim filestar për zbutje, pastaj e babajt, e mashkullit, më nëzorën lotë. Edhe mesajë ishte kaq i qartë, sa unë nuk e di. Nuk do të mund për një kohë ta lexoj prapë këtë libër se nuk e di. Zdo e mirë. Është për lotur, është për lotur. Kam qatë të mësë të tashi e pashë këtë intervistë. Unë fola aty me të, po më emocionoj shumë intervista. Është njëri matë, njëri me shpirt matë, njëri mënshur. Edhe vlerësimi ti për mua shumë, unë s'kam qatë të më. Aji i ka bërë një analizë dhe ndjeshmërisë, gjë që e falenderoj shumë për atë opinion që për të cilë në përmjet shpirtit vetë, spektatorit, po në këtë moment edhe për mua. Po është një spektator i veçantë, që e ndjen ai shumë thelbin, edhe në momentin që përcillet ai shmirë të pikërisht ky individ, ky spektator, imagjino sa mirë ka shkuar të tjerët. Unë s'kam qatë temë, që është bërë është bërë, unë që kam pasur mundësi e kam bërë, edhe tani edhe fjallë të mija janë tepër. Genta, ty si do dukë? Se më falë, se gjendë të ndeshët të presi. Lumë tukja që pas nga hapër që letrën e parë, sepse unë s'ka mundë. Unë e kam hapë vetëm një letrë kur Elen Plaku hapë me qëllim, që ta shosë që s'par të gatuaj. Sepse unë deri në fund nuk kam mundë t'i hapë letrë. Vetëm një herë e shkele regullim, po e shkele në funksion të mardhënje së dytë moshuarve. Kur Plaku Elen qëllimisht hapë letrën, që ta shosë që s'par të gatuaj për të dytë në darkë. Po kjo e vetë një herë, nuk e disa emocion dhati. E vetë një herë dhe unë putën në domë dhe lezoj pshehur azi. Dhe pas taj plakë më dote, ke lezuar? Tupja tha që filmi ka fituar një seri qmime, ka fituar disa qmime, ka marrë pjesë në kompeticione ndërkomtare. Shumë qmime të rëndësishme. Cilat janë të qmime dhe si është pritur nga publiku ndërkomtar? Po, është pritur jashtë zakonisht mirë, sa unë nuk e kam menduar që do të pritej kaq mirë, sepse edhe shumë festivale përveç atyre që ka marrë çmime, e kanë kërkuar dhe e kanë vlerësuar edhe ka bredhur pothuaj në gjithë botën. Kështu që unë jam befasuar se mendoja që kjo temë është e zauruar në botë, po mënyra se si ne e kemi trajtuar, mënyra shqiptare, se tu është brënda kornizës psikologjisë shqiptare dhe raporteve që ndërtojmë ne me familjen, janë ndryshe nga ato të që ndërtonë Evropa në psikologjinë e tyre. Dhe kjo i ka bërë përshtypje me sa duket, edhe këto element të tjerë, uman, njerëzor, shpirtëror, jo thjesht ajo pjesa e lesbizmit, ajo është një pjesë e vogër në tërsinë e madhe. E rëndësishme për mua është që ajo që tha që pare dhe tupja, dashuria të konceptohet në mënyrat të ndryshme. Nuk mund tjetë njësoj dashuria e ime me dashurin tuaj ose me dashurin tuaj. Ato kanë intimitetin e tyre, kanë botën e tyre dhe kanë si pas konceptimit dhe edhe mundësive që dhe Zotin në i ka dhe. Janë disa tema që në shoqërinë tonë vazhdojnë të mbeten tabu me gjithse është viti 2022, edhe jo vetëm në shoqëri, po edhe në artë, edhe në kinematografi. Pse vendose që ta bëje parashevin lesbike? Para një që se bërë unë e bërë autori. Po e respektove dhe në fund. Po e respektove, sepse i vetëmi që mendonte që mund mos ishte parashevia lesbike, ishte Robert Nrenika, se është brez pak mi vjetër se mua, dhe theshte, po që na duhet ne të meremi me të punë.
Mirë është edhe papa. Por unë sigurisht nuk do lëshoja pe, edhe në qovë se Berti nuk do të vinte. Ata e kisha të prerë. Do me thënë, ai tha, roli më përqenë shumë, tha, po kjo, tha, më, sikur s'më qëndronë mirë në trupin tim. Mirë, unë fakt zë të të ndalësha pikërisht të çmimet. Pse ka ish pak zë në çmimeve që marrin filmat shqiptarë, ndërsa vetëm pak kilometra më tutje në Kosovë, ka kaj shumë zhurmë për filmat, ka kaj shumë bështetje për filmat, janë 4 çmime të rëndësishme. Edhe unë e kam ndjerë atë dhimbje që qoftë nga qëndra e filmit, qoftë nga ministria, kanë shkrujtur në për faqet e tyre, po, pa në një, i duket si e çuditshme, si, i duket si një gjë e zakonshme. Në fakt nuk është kështu. Unë jam shkëputur 15 vite nga kinemaja, vetëm se thashti ne nuk do të kur u prish kinostudio, që nuk do t'i përballojmë dot nivelit botëror, se ndërkohë që kinostudio u shkërmoq, thash tani ne duhet përballemi me botën. Dhe u shkëputa gati 15 vjet vetëm nga ideja që ne nuk do t'i përballojmë kësaj gjëje. Erdhi momenti që jo vetëm që po i përballojmë, jo vetëm unë, edhe kolegët e mi, por edhe po marrim çmime. Kjo është gjë shumë e madhe, po nuk e di, nga që mbase nuk e duan kineman aq shumë. Kupton, nuk di të them. Kupton se ç'e gjën që një televizion të më thras, siç më thirri tani, siç më thërritë tani, edhe të diskutojmë për një gjë. Çka ka ndodhur që në Francë ju merrni çmimin e filmit më të mirë. Në Poloni gjithashtu, në Amerikë ashtu, në Kanada po ashtu, në përvëndet tjera ku është shfaqur, në Turqi, Italie, ku do është mirë pritur dhe salat plot, me fjalet më të mira. Ne heshtim, të ashtim, sikur nuk ka ndodhur asgjë. Nuk kam qatë them, nuk e di. Po kam përshtypjen që nuk e duan shumë filmin. Nuk e duan shumë filmin shqiptar, se kur shohim, po të shikon. Se kur bëhen ceremoni zyrtare, kur shfaqet agentit 007 dhe shtrohet tapeti kuq dhe shkojnë gjithë politika për shfaqen e një filmit huaj. Dhe kur filmat shqiptar ka një sukses kaq të madh, nuk është... As nuk duar trokitet, as nuk bëhet editur për publikun. Gjithë si unë jam knajur, por problemi nuk qëndron vetëm të kun. Problemi qëndron edhe të vëndyrën, sepse këto filmat do mbeten. Kanë një histori këto, kanë një histori që ndodhë sot dhe nesër do jetë ndryshe. Pse të mos meremi të analizojmë, pse mos bashkojmë disa njerës edhe themi sa mirë që u morën gjithë të çmime, pse mos takojmë edhe themi pse u morën të çmime, ku ishte favori, çfarë duhet të bëjmë, ku ishte e keqja. Po kjo nuk ndodhë, nuk ka kritik, po nuk ka dhe kinema, dhe kjo është dhimbje. Themi ne tash në për reklama që filmi po çfaqet, gjithandaj edhe ku po çfaqet, në qendrën e Tiranës një, edhe në Cineplex. Në përrethe s'ka kinema. Po nuk është e trishtueshme që gjitha e punë që bëjmë ne, gjitha të emocion që ne derdhim, ne edhe aktorët edhe gjithë njerëzit e tjerë, se nuk vjen puna për t'i përmendur të gjithë, dhe e gjitha të shuhet. Pse duhet shuhet? Kështu që unë arrin atë që nuk e duan kineman. Nuk e duan kineman. Nuk është çështja për mua, që sot i mora unë, nesër do t'i marrë një tjetër. Me gjithë ato, unë kam ndjerë kënaqësi shumë të madhe, edhe gjej rastin në këtë televizion se kënaqësia me madhe do tjetë nëse spektatori do t'i mbushi salat. Këto salat që janë pak, rinia të shkoj, se është për rinin, pamërsisht të gjitha ata që e kanë lexuar, sepse libri i Kongolit është, po themi, është një libër që është i rekomanduar për të lexuar në programin shkollor. Gjithë ata që kanë lexuar Boleron Vilën e Pleqve, e kanë detyrim të shkojnë ta shohin, jo dëshirë. Ndërsa të tjerët është mirë që të shkojnë ta shohin, sepse është një film shqiptar, të ralla janë prodhimet shqiptare që korin kaj sukses ndërkombëtar, kështu që mos e humbis një rastin pa e parë këtë film. Gjithsesi është një kast edhe i mrekullueshëm. Duhet thënë që... është kast i rallë. Tamam, është kast i rallë. Kast i rallë. Dhe duke pasur parasysh edhe mundësi që ju jepen këtyre aktorëve të jashtëzakonshëm për qenë pjesë e një filmi të mirë, duhet vlerësuar shumë. Unë do doja të ndalesha pak të aktorët, duke qenë se Ronaldo ka pasur mundësinë që të marrë edhe një impakt të parë edhe nga Margarita Xhepa. Po, pas filmit unë isha aty për të marrë, për të parë impaktet e gjithë, dhe edhe Margarita Xhepa ishte emocionuar që e kishte mbaruar këtë film dhe më tregoi disa nga vështirësitë që kishte patur për realizimin e këtij filmi. Që në fillim Romani, ishkimtarit mrekullueshëm Fatos Kongoli, dhe trajton
marrëdhëniet njerëzore që duhet ta pranojmë jam tronditur. Marrëdhëniet midis brezave. Kam një rol nëna aty. Fëmijët vin larg, mua mri koka ketera, syri, kur po vjen, kush po vjen vajza, po vjen djali. Na kanë gjetur një shërbyse dhe të dy burë e gru vdesim në dorën e shërbyses. Është e dhimbshme, po është realiteti. Kur pyeta Edmond Tupen si u duk filmi, më tha si kur pash nënën time të mishëruar të Margarita. Beso ju a tha edhe ju këtë? Po, ma tha dhe mua këtë, sepse është një kujtim i bukur atyre letrave që ajo shkreta gruaja që losë personajin tim, nuk i ngjiste do të shkallët. Edhe i qoni letra njëri tjetri, për ta qetësuar njëri tjetri. Sepse roli ishe i sëmur, po edhe unë isha sëmur si Margarit, po ja dolim të dyja bashkë. Ja dolëm të dyja bashkë, thotë e madhja Margarita Xhepa, sepse një ditë pasi mbaroi gjirimi i filmit, ajo shkoi dhe u operua nga këmba. Sa e vështirë ka qenë realizimi i këtij filmi? Shpirti i Margaritës si Margarita nuk ka të dytë. Nuk ka të dytë. Ajo përveç së përgatitjeve dhe impenjimit të saj që e ka në shkallën sipërore, dashurinë për artin, për Margaritën, mund të flasësh si njeri, mund të flasësh, nuk e di, nuk ngopesh të flasësh për Margaritën. Kështu që ajo sakrifikonte dhe rinte aty, sa ti vinte rada, kur një fjalë nuk më ka thënë ore Spartak, ajde më xhiro mua që ti ik në shtëpi se s'jam mirë. Por rinte, kur të dvi rada, ajde dhe më xhiro. Do më thënë, gjysmë fjale nuk kam dëgjuar nga Margarita, jo vetëm me mua, po me asë njerë. Margarita ha bukë veshë. Edhe Gentiana i kishte pëlqyer shumë Margaritës, se më tha pasi mbaroi filmi. Si ka qenë marrëdhënia jote me Margarita Xhepën, Gentiana? Atëherë, Margarita vinte me energjinë më pozitive në set, ku unë do njerë si ere nuk kisha atë energji pozitive, dhe vinte do njerë i natë, si ka mundësi. Atëherë, unë edhe Margarita për këto dy roli e nominua në festivalin e Varshavës, për rolet tona. Margarita është nominuar për rolin kryesor, unë për rolin mesor. Marrëdhënia me mua dhe Margaritën ka qenë sikur një nën me një vajzë. Ato marrëdhënia që i bën Margarita gjatë filmit me mua, për Irenën, për shëftoren, me dhëmë privatisht i ka pasur dhe nën dhe vajzë dhe jam gjerë aqë mirë për ansaj, sa kur përgjiroj atoja, më të mbaroj kjo skenë. Me dhëmë kam gjerë një energji shumë të bukur si ta dhe Spartaku për Margaritën. Nuk ka fund të flasësh mirë për të, edhe unë do të thoj atë njëtën që nuk ka fund që unë të flasë mirë për Margaritën. Dhe thënë, zdi që atë temë, është një njëri me kushën. Dhe ti shërbej kjo edhe karrierës tënde, se janë emra shumë të ndenjë që... Nësha mund të kesh mundësin të luash me emra shumë të ndenjë në karrierën tënde, po janë të veçantë, Margarita Xhepa, Robert Ndrenika, të tjerë. Kjo ka qenë mundësia ime e parë, me dy emra kaq të ndenjë. Nuk e di, a do të ndodhë më në vendin tonë, të mendoj. Luaj me dy emra kaq të ndenjë dhe me dy aktorë kaq të ndenjë pra me. Unë mendoj që do të ndodhë, sepse pas suksesit të këti filmi, nuk mendoj që Spartaku do të alërë me kajsh. Po, pesoj, po. Nuk dua që të në zbulosh planet, po në thuaj diçka. Në thuaj diçka, qëpar është plani i radhës? Po, unë përsëri, unë jam dashuruar me Fatosin, dhe nuk i ndajmë sa të kemë fuqi. Me thëmë drejten, vetë natyra e Fatosit, si qka diçka të brëndshme që unë e ndjej jashtë zakonisht shumë, më duket sikur i kam shkruar unë. Do me thënë, përsa i takon anës shpirtërore dhe të menduarit. Pra edhe filmi i radhës do tjetë diçka nga Kongolit. Është Lëkura e Qenit, një nga romanet më të mira që ka Fatosi. Dhe shpresoj që të mos e ndalojnë këtë inisiativë timen, që ndrej filmit i ka dhenë një mundësi për zhvillim. Tani jam në pritje për t'i dhenë të drejtën përfundimtare për t'a realizuar dhe besoj që nuk duhet të ndalojnë, po e ndalojnë do të kemë dhimbjet male. Unë jam shumë kurios të asho. Dhe shkëse të ti kaluj edhe suksesin e Boreos. Është më i mirë se sa si roman, po e po dhe për mua si regjizor, si dramaturgje. Mënyra se si do të asjelër, se ka ca qështje dhe ca personaje dhe ca element interesant të libri që... Po ne i kemi në gjithë besimin e madhë që do si dhe në njërën më të mirë. Përgjësi është. Por, kësaj radhe, unë këtë gjë e kam ndjerë të këfrancezës, i kam bërë lidhjet për para me bashkëpunëtore që do bashkëpunoj. Dhe
janë të lumturuar të punojnë me këtë roman, me këtë skenar, po që në bazë është romani. Prapja me Linda Fezen, është një autore shumë e mirë që më përshtatet mua si psikologji dhe me kërkesat e mia, po është shumë e talentuar, kështu që unë nuk i ndajem as kësaj. Sa shumë e kemi shijuar këtë bisedë dhe me ndërhyrje që Renaldo kishte marrë. Shumë faleminderit, shumë suksese në vijim me Boleron, por gjithashtu edhe me filmin e radhës që shpresojmë ta shohim së shpejti. Edhe ju shumë faleminderit edhe një herë. Rini, shkoni, shikoni në ekran se keni emocione të tjera nga televizioni. Po edhe për kënaqësinë tuaj, po edhe për miqësinë të shkoni të shikoni me njerëz, me shok, me miq. Sepse është një film i rrallë, është një subjekt i rrallë dhe trajtuar shumë bukur nga aktorët. Unë do t'i falenderoj gjithë ata që do ta shikonin edhe pse jo, edhe të më shkruajnë për të pasur kujdes në ndonjë për sa gjëra për pyetje që mund të lindin gjatë filmit, se jam shumë i bindur që do t'ju lindin shumë pyetje kur ta shihni këtë film. Faleminderit shumë edhe Gentianës që na u bashkua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Gentiana, faleminderit. Gentiana. Për ne ishte shumë kënaqësi që të kishim në studio drejt për drejt. Shumë suksese Gentiana në vazhdim dhe unë jam bindur. Atëherë do të thoja një gjë për patjetër. Rini, pse të mos bëhet radhë në filmat shqiptar? Jo të bëjmë radhë në filmat, jo vetëm të bëjmë radhë në filmat e huaj. Të bëjmë radhë edhe në filmat tanë, ta duam vetëm. Shkojmë të shohim filmat shqiptar. Ne po japim informacion. Ndoshta ka ish kemi mundësi të vazhdojë të shfaqet për gjithë ata që po na ndjekin, filmi do të vazhdojë të shfaqet në kinema, ka nisur shfaqjet në datën 3 shkurt dhe do të vazhdojë në të gjitha kinemat e kryeqytetit, kështu që kushdo që e ka mundësinë le ta shohë këtë film, ata që e kanë lexuar librin e kanë detyrim ta shohin.